LD. LD, baby. Too cocky. Sir. We in the bird. We like to party. Tani, jemi me Amarildon, i cili absolutisht ka një nga makinat më speciale, jo se si version original dhe fillestar nuk është parë, por W210 ka shmbajta unë mënd, jo se e dia. Tani, Amarildon, a shpjegoj ti. Shikoj një qik të këtu njerë. Qfar është kjo? Pjesa e motorit kam përshtypin? Këtë e kam bërë më shumë për qef, që tjetë edhe bugur, dhe më dhënë, tjetë pak edhe të shantë, të kjetë mundësi për të parë poshtë sajtë kofa në qfar ka. Sepse këtë motor e kemi për 7 në vetë, për arsye sepse kjo motor nuk del me këtë, kjo makinë nuk del me këtë motor, dhe unë e kam bërë me xham që të jetë e mundshme për të parë brënda se çfarë kemi bërë. Kjo është ideja. Edhe pjesa këtu kam përshtypjen, a është modifikuar? Për para nuk është modifikuar, është bërë diçka e vogël tek para kolbi, që gjaj bukur. Makina në pamin e jashme është në originalitetin e vetë, sepse Benz le të themi që nuk pranon shumë modifikime jashtë. Bukurinë e ka që tjetë e thjesht, tjetë siç provohet, pak modifikime të vogla. Pastaj në interior, në shasi dhe në sistem drejtimi është modifikuar e gjitha, total. Duke filluar që ka amortizatorët që tjetë më adapt për shpejtësi dhe për kthesa. Motori që nga 354 kuaj fuqi ka dalë 510 maksimumi. Sa ka limitin e shpejtësisë? Nuk tregohet. Mirë, unë nuk thash sa e thën ti, unë po them sa e ka limiti. Atëherë limiti, kjo është me limit, e kanë bllokuar mekanikët që ma kanë bërë këtë makinë, për arsye të ma din trurin dhe e kanë lënë që të shkojë maksimumi 275, jo më shumë. Por si limit, si makinë, shkon deri në 320. Po shikoj veshje lëkure të kuqe brenda, edhe pjesa që është original. Ajo quhet rimesa, pjesa e drurit edhe është originalja e veta. Kurse pjesën e interiorit, sediles edhe këto lëkurën e kanë bërë vetë pastaj. Tani, sa ka qenë vlera, o, dhe baxo këtu, sa ka qenë vlera fillestare e këti mjeti dhe sa kushton sot me gjithë të veçanti dhe për çfarë përdoret më shumë? Atëre, vlera fillestare e kësaj makine ka qenë rreth 11.000 euro, 12 maksimumi, unë e kam marrë me atë vlerë, kam punuar shumë në të, kam ndryshuar gjithë shka, çfarë përket kësaj makine është ndryshuar totalisht. Mund të them se vlera aktuale mund të jetë diku ke 27-28.000 euro. Nuk është se ja kam marrë tufe dhe ja kam edhe, kam 3 vjet që merrem me këtë makinë dhe si kosto ka vajtur diku ke 27-28.000 euro. Fal miqve tanë, domethënë që i marrim edhe pak çmime të lira. Sa do ta shisje? Për asnjë lek. Pra vdishën gjitha shanset, ndonjëri që u fiksua kur qikoj videon. Pasioni për të modifikuar makinat është i vjetër apo ka nisur me këtë bend? Jo, është i vjetër do thoja, e kam trashëguar nga i matë, a i ka qenë shumë i fiksuar në basë makinave të veta, por jo në këtë fazë që kemi vajtur në pasarësit, sepse atëherë në atë kohë nuk është se ka pasë shumë mundësia të bëje gjërat më dhaja, po tani a i e ka trashëguar ke unë dhe unë vazhdoj. Do ta trashëgoj edhe unë pasaj kur në virava. Tani, sot je vetëm për të treguar makinën tënde apo edhe për Fast and Furious? Jo, jam edhe për filmin, por... Ke parë nën të tjerët se është i dhjetit? Po, i kemi parë gjithë, kush nuk i ka parë Fast and Furious? Kapë. Nuk e dija që ka. I kam parë të tjerat dhe sot jam edhe për filmin, por edhe për këtë mbledhje të bukur që po bëhet sot. Do merre pjesë në një film, pyetja e fundit, me makinën tënde? Patjetër që po. Një ftesë kjo. Kush dhe e lende të shansë t'i ikte. Faleminderit Amarildo. Faleminderit juve.